E Marta dhe e Mërkura, në qarkun e Shkodrës, por në të gjithë vendin, janë shënuar si ditët më të ftohta të vitit. Temperaturat kanë arritur deri në minus 21 gradë Celcius në qafthore, minus 18 në Vermosh dhe minus 12 në aksin e Fierzës. Por pavarësisht kësaj, Pergjegjesi autoritetit verior të rrugëve, Hajrullah Sylja, thotë se të gjitha akset janë të kalueshme, por nevojiten gomat dimerore. Situata në lidhje me qarkullimin e mjeteve është normale. Kuptohet që për akset që janë në zonë malore, detyrimisht edhe sipas kodit rrugor duhet që të gjithë mjetet të jetë pajisur me goma dimnore. Kur ishte sasia e rreshjeve të borës më e madhe, u sugjerohet edhe përdorimi i zinxhirëve në segmentet e veçanta. Në përgjithësi, të gjithë akset janë të kalueshme. Sylja thotë se çdo aks ka të paktën 3 borë pastruese, ndërsa në qafthor ky numër shkon në 6, kjo në bazë të shkallës së vështirësisë dhe terrenit. Çdo segment rrugor, aq më tepër ato që bëhet fjalë që janë në zona malore, minimali ka 3 borë pastruese, pa llogaritme ndaj na fadroma apo ekskavatora. Mund të bëhet fjalë, mund të ketë edhe 5-6 borë pastruese, por ato varet mos ndaj na si nga gjatësia e segmentit, ashtu edhe nga terreni, me fjalë të thënë, nga lehtësia. Përveç kriposjes së rrugëve, po vijon puna edhe për zgjerimin e akseve, veçanërisht në rrugët e Fierzës në rrethin e Pukës. Është e domosdoshme krijimi i xhepave anësor në mënyrë që automjetet të kenë vend ndërrimi. Gjatë 48 orëve të fundit, përveç uljes drastike të temperaturave, nuk ka patur rreshje të rëna në zonat malore.